ku tjetër pa tjetër të curi i vjetër. Dita mollë, dita zotët, po dita mollë, dita e datinë e labit. Frizaj, kja shkon për datinën e agron copaj. Mes foshor, ta bon torte 4 orë, urime, shumë urime për ty. Për ditën e agronit, se ka datinën, frizajt e labit, timi bëzë bëjtë e spanokit. Vetëm për noto në nëncën, vetëm për agron copaj se ka datinën. Do më noto në nëncën spanokin për ditën e agronit, se ka datinën, mullat për ditën e labit. Domthon, mollat 50 cent. Po vetëm në Gjako, jo në Frezaj, vetëm në Gjako, po kja video shkon ekstra për shefin e shefave, për agrën copaj. Dhe rrufin, një euro ose noto 9 cent. Dhe hajmori, 5 euro dhe kapok i falas. Po tjetër, pa tjetër, një e lopin e vjetër. Gjako, Frezaj, do më të një euro, trombi, me thera, pa thera, vetëm një euro. Ku tjetër pa tjetër, të curi vjetër, hecim për para, një për lëqë edhe për ora. Ku piri, 5 zajt, qepa 5 zajt. Yes, please, oh my god, salata malata me këmbët të gjata, është e bukur si ilvan e gjata. Qys, I love you, I love you, agrën, edhe her, shumë rime për ty, ishallaj pan 101, qys, I love you, qys.